Këtu gjendën në Alt Shtetër Plas në Zürich, ku janë grumbulluar kurveçarë tonë, të cilët sot kanë vendosur protestojnë kundër biletave të shenjta të aviokompanive shqiptare, të quajtura Reise Büro. Biletat të cilat po i detyrojnë pastaj shqiptarët kurveçarë që të jetojnë me vetura dhe në këtë rrugë të vështirë, po përfundojnë edhe me aksidente fatale. Vëllezër dhe motra, burra e gran, të rinj e të reja, sot jemi këtu për të iniciuar një hap shumë të rëndësishëm për të gjithë bashkëqytetarët të cilët jetojnë dhe veprojnë në diasporë. Tani do t'ja lexoj disa rregulla të cilat janë lëshuar nga policia e qytetit. Dalohen parkingjet e automjeteve për rreth binës. Lënia e hapësirës vetëm në rast emergjence ose ndihmës së shpejtë. Dalohet plakata për të informuar se këtu bëhet protesta. Dalohet grumbullimi i mjeteve financiare për ndonjë person me nevojë. Dalohet vëllezër dhe motra, burra e gran, të rinj e të reja. Sot jemi këtu për të iniciuar një hap shumë të rëndësishëm për të gjithë bashkëqytetarët të cilët jetojnë dhe veprojnë në diasporë. Tani do t'ja lexoj disa rregulla të cilat janë lëshuar nga policia e qytetit. Dalohen parkingjet e automjeteve për rreth binës. Lënia e hapësirës vetëm në rast emergjence ose ndihmës së shpejtë. Dalohet plakata për të informuar se këtu bëhet protesta. Dalohet grumbullimi i mjeteve financiare për ndonjë person me nevojë. Dalohet tani ftoj Urim Dakaj, kryetari i Partisë Demokratike në Schaffhausen, një herë kryetari Forumit Rinor ose përfaqësues i Rinisë Shqiptare. Urdhoni Dakaj. Të ndërruar zonja dhe zotri, të ndërruar organizator Altin Marku, falënderit për pjesëmarrjen tuaj.
Sot ne umbëllëm këtu që të jemi të qatë të ndalojmë diskriminimin kundër neve bashkëllëtarëve. Stop çimit të lata të fluturimeve. Si mund të jetë kjo e mundër në sezonin veror, një bilet për në Prishtinë kushton 711 franga, për në Beograd kushton vetëm 308 franga. Të njëta dy destinacione fluturon Svisi. Si mund të jetë kjo e mundër? Qeveria e Beogradit e ka gjetë këtë problem, e ka rregullu këtë problem. Ku është qeveria jonë? Qeveria jonë nuk na merr neve për seriozisht. Qeveria jonë veç pret në plaçkit akoma neve me këtë bileta. Shumë nesh për ju e opinet ka shku si vjetë në plan dhe pankatat dhe në raport në Prishtinës. Mirë se erët, arë që si vera dhe a e kur gjithat në të pare. Nuk në në nevojitën të pankuata ma, në nevojitën një pra ma punën serios. Ne i themi qeveris të Kosovës stop, se ju na keni shpëgjuar për dekata deri më tani. Ne nuk të nevojmë që të luani me neve. Këtu të dashë bashkëdhëtar bëjmë një apel të ministri i diasporës Zotrit Adan Gashi, se ajta merë seriozisht këtë punë dhe të bëndi qka kundë këtyre çmime bashkë me qeveritarët e ti. Unë si përfaqësues i një partijë politike këtu në Zvicër, Partia Sociale Demokrate, tashmë kisha disa takime me deputetët e Kosovës, se më premtuan do ta marrin këtë temë seriozisht, tash akoma se do të marrin ndaj temë ndaj për kundra dyna gjësione se në arritin biletat. Unë ju premtoj se do të marrë gjithë shka, çdo hap në të ardhmen se ta zgjellim këtë problem. Përndryshe, nevojitë ndihma juaj, nëse nuk zgjillet problemi, ta bojkotojmë Kosovën, ta bojkotojmë vendimin tonë, deri sa ta zgjellë qeveria këtë problem. E atëherë do të aqëshojmë se si do të jetojmë pa neve diasporën. Bravo, bravo, bravo. Ju falemderit shumë për përseron në juve, edhe se s'ka nështë qatë shumë, ju falemderit shumë, të edhe hëtë dujtë përse më shumë, falemderit. Falemderojnë Gakaj, doja që qdo kush nga ju që ka pas raste, lidur që ka rarë pre e mashtrimeve të biletave, të afrojt këtu dalka dale dhe të na prezentoj ashtu si që ka ndodhër kjo, se tuk e pasur parasysh, se qdo vetë muaj po ndryshon qdo gjë dhe po shpeshtojnë këto dukuri të cilat ne tashmë mund t'i quajmë negative. Urdhnoni, mos hezitoni, ju lutem. A ka ndokush po urdhnon? Vjetë në sezonin e verës, me cilët biletin Cilës Kup, ka qenë organizator Kosova, diçka e kam me vitin në telefon së veqojnë, 490 franga me në vjetë, nuk jo në të kejtë të pare. E këmë i pagunë biletën, s'ka egzistu asë aeroplan, asë zonë. A keni kërku dikon të një kërkes, diqa për të temë? Kam edhe shokë tjerë që i kanë të dojnë biletën që i kanë pagunë, nuk kanë shku. Nuk ka qonë një rejnë një mashtrejnë, 490 franga, frise, shkupë, cili shkupë, shkupë cilë. Edhe ne i kanë vjetë pare. Kemi dhe gjuhu që i kanë marë diqka Kosovë, janë të të nëzurë në Kosovë, në nëse di. Por, nes policisë më shkru për 490 franga, për ka edhe për ma shumë parë, të jenë një nëmë. Edhe që se ndës kërë që mos të asë në një nëse dhe një asë në zinë. Sigurisht. Një 200 me besat e mija, edhe më kam tjerë një ditë para se me urtu, ka thonë që anullohet urtimi, arsyeja është se ka prishje teknike. A keni kërku diçka lidhur me këtë rast? Unë i kam thjerë dhe unë me njerë e kam rezervu tjera bileta. Kur jam këthy, prej pushimit gjithere kam thjerë, kam që mesajja, ju lutem, përgjigjuni. Po asë njësë është përgjigjë. Edhe kësha pas dëshirë që të bëjmë apelë, mos në ndodhin të gjëma si dhe mos këtu, këtu në Zvicër. Kjo është shumë e ndjeshme për ne. Edhe
Ma mirë është që të marrin masa këta, sidomos ta zicrance, ta poson që ne s'kemi po akuzojnë Kosovë që po bën gjona që as do të më bë, kurse këto ndodhin në mrena afër mrena këtu. Kjo është diçka shumë. Përshëndetje për të gjithë. Faleminderit kush ka ardhur këtu për në pjesëmarrje. Unë vim nga Lozana, Qurmcen Nikol Kabashi. Kom Faleminderit për gjithë. Prangat tona janë se vajza ime ka paguar biletat, domethënë me krejt familje, edhe siç thanë më parë se nuk i kanë s'kan mujtë me votua se i kanë blokue biletat për shkashe teknikët avionit, mirë pa e nuk është kone vërtet. Emi diaspora si kemi kontribua shumë, dhe më thonë para luftë, gjatë luftës edhe fillojmë të kontribuojmë. Unë e shëfë se nuk është në regullë kjo të bahmet diasporës në këtë mënyrë, ti paguim biletat ma të shtrajtat në Evropë. Kër është mundësia të lirojmë pak, edhe të bëjmë fluturime me aviona, dhe me thonë pak së kur gjithjere. Një po kemi maltërtime atër edhe me makina ku shkën, në përkufi, edhe paguime sigurimet në Zvicër, plus i kërkojnë sigurimet atje, edhe është humbje e kohës atje, se çdo personi i mirë ka 15 minuta ndales, mirë po dhe kështu ashtu ata nuk punojnë. Në regullë lënë fajë kjo shtjet nuk punojnë, shqiptarët në tonë thënë ne punojnë, mirë po, gjithë jemi të lodhër me të ultimi. A niftoj Urim Dakaj, kryetari i Partisë Demokratike në Shafauzen, njëherit kryetari forumit Rinor, ose përfaqësues i rinisë shqiptare, urdoni Dakaj. Të ndërrua zonja dhe zotri, i ndërrua organizator Altin Marko, faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Sot ne umbellëm këtu që të jemi të qartë, të ndalojmë diskriminimin kundër neve bashkëdhëtarëve. Stop çmimeve të lata të fluturimeve. Si mund të jetë kjo e mundur, në sezonin veror, një bilet për në Prishtinë kushton 711 franga, për në Beograd kushton vetëm 308 franga. Të njëta dy destinacione fluturon Svisi. Si mund të jetë kjo e mundur? Qeveria e Beogradit e ka gjetë këtë problem, e ka rregullu këtë problem. Ku është qeveria jonë? Qeveria jonë nuk na merë neve për seriozisht. Seriozisht. Qeveria jonë veç pret në plaçkit akoma neve me këtë bileta. Shumë nesh për ju në albinet ka shku si vjetë në Aplan dhe pankatat dhe në raport në Prishtinës, mirë se erët arshë si vera dhe a e kur gjitha të nëtëpare. Nuk nga në nevojitin të pankovata ma, në nevojitin të një për ama punën seriës. Ne i themi qeveris të Kosovës stop, se ju nga kini shpëgjuar për dekota deri me tani. Ne nuk të nevëm që të luani me njëve. Këtu të dashë bashkëdhëtar bëjmë një apel të ministri i diasporës, zotri Tatan Gashi, se ajta merë seriozisht këtë punë dhe të bëndë diçka kundër këtyre çmime bashkë me qeveritarët e ti. Unë si përfaqësues i një partije politike këtu në Zvicër, Partia Sociale Demokrate, tashmë kisha disa takime me deputetët të Kosovës, se më premtuan do ta marrin këtë temë seriozisht, tash akoma se do të marrin ndaj temë ndaj për kundra dy në gjësionet se në rritin biletat. Unë ju premtoj se do të marrë gjithë shka, shdo hapë në të armën se të ashtjelmi këtë problem. Për ndryshe, nevojitë ndima juaj, nëse nuk shqilët problemi, të bojkujtojmë Kosovën, të bojkujtojmë vendimin tonë, tiri sa të gjellë qeveria këtë problem. E atëherë do të akqyrmi se si do të jetojmë pa neve diasporën. Bravo! Bravo!
ju falemderit shumë për personin juve, edhe se s'ka nëtë qatë shumë, ju falemderit shumë, tjetër hetu i pesën ma shumë, falemderit. Falemderojmë Dakaj. Tani do kisha dashur të ftoj Ruth Herion, shtetase zviceriane që me shumë knasi e viziton Kosovën një heri dhe organizatore e kësaj proteste. O shqiptar të diasporës, tani këtu oj! Faleminderit që jeni tonë, unë e krenona me juve, krenona si jam edhe unë këtu me juve, për mi arri qëllimin tonë. Ju kërkoj falje, se unë e tash ja kthej gjermanisht. Gretzi vitinand. Au, ich bin mit to, mit euch zusammen zum gegen die dyre fluchtigen Prise auf Kosovo zu protestieren. Ich als Schweizerin, ich besuche Kosovo mehrmals im Jahr und ich finde es eine Frechheit, dass die Flugticketpreise in der Saison und während der Festtage wirklich überteuert sind. Wir rufen das Außenministerium zur Zusammenarbeit mit den privaten albanischen Fluggesellschaften auf, damit das Problem gelöst wird. Wenn keine Lösung gefunden wird, ist das eine grosse ökonomische Gefahr für Kosovo. Kosovo, also die Regierung von Kosovo, muss unbedingt anfangen, viel mehr ans Ausland zu denken, sich mehr ums Ausland zu kümmern und auch zu respektieren. Die Forderung von unseren Auslandalbanern ist, senken die Flugticketpreise auf ein bezahlbares Niveau. Zum Schluss. Zum Schluss habe ich eine Forderung an die Swiss. Kosovo hat sehr viele Reisende. Jeden Tag fliegen mehrere Flugzeuge mit Passagieren auf Pristina. Unsere Forderung ist, nehmt die Flugdestination Kosovo unter eure Kontrolle. Macht eine offizielle Fluglinie daraus wie alle anderen in Europa und der ganzen Welt. Lehnt die Linie nicht in der Hand von den albanischen privaten Fluggesellschaften. Danke. Hava Kurte, njëheri poete e sukseshme shqiptare dhe njohë se e mirë e problematikave të mëgatës shqiptare. Faleminderit. Jërë mirë që kënë jarë patë shonë, sepse kemi nevojë me protestu shonë. Rruga drejta të bëjot është rruga me shenjt dhe sa ketë që egoizmi i të pruar i agjensioneve tona e bën pëllim këtë ndjenjë. Sa herë që udhëtoj për Kosovë, kam përshtypjen se udhëtarët me ndjesin të urën e të njësin temën e famshme të biletave. Sepse asnjëri nuk paguajm njëjtë, ani se e kemi të njëjtë destinacionin. Është kjo temë që na ka munduar gjithmonë. Sa ke paguar për bilet? 500, u ti 600. Unë kam paguar 640, tjetëri 720. Shtrejt, shumë shtrejt. Ky refren është si dukulencë, s'kam betë më tu, thot njëri, tjetëri bërtet nuk shkon kështu, janë të pa drejtë, shfryhën pasagjerët në qilin e shenjë. Por u pë vajat kjo temë, në lodhi dhe ka ordur koha për të ndryshuar. Shumisa prej nesh kemi lënë pas vetës shumë vite mërgimi, kemi ordur këtu dhe jemi përpjekur për të ndihmuar vetën e më shumë vendin tonë. Edhe nuk ka qenë jeta as pak të lehtë as këto. Që kemi qenë në gjumë? Jo, e kemi ditur se agjensionet e biletave po e shfrytëzojnë gjepin tonë, por ne kishim shumë shqetësime të tjera. Ishte koha e robërisë, kohë lufte, por pas lufte janë pikrisht agjensionet tona që na e sollën gjendjen që të udhëtojmë nëpër Serbi, na e ngushtuan qiellin me çmimet e tyre që rritën pa kufi. Një politikan i yni këto ishte shprehur në lidhje me këtë temë se gjoja konkurenca e rritë biznisin, po me vend. Por cili biznes? Ky nuk është biznes. Ky është shfrytëzim udhëtarësh me biletat të çmimeve pa asnjë logjikë. Nuk ka lidhje çfarë veture vozis unë. Hiç ka lidhje. Unë nuk dua të paguaj ty për një çmim të pa arsyeshëm. Bravo!
Konkurenca bazohet në resurset e punës e jo në çmim. Çmimet duhet të ishin të gjitha të njëjta. Konkurencë është kur njëri agjencion din të zhvilloj projekte të ndryshme në favor të pasagjerit. Për shembull, një lojë për blyse, ose pas 10 biletave një ultim falas, apo familjet me buxhet të ulët një zbritje, e tjerë, e tjerë. Faleminderit. Unë nuk erdha këtu vetëm për veten time, as ju s'keni ardhur vetëm për veten tuaj. Erdha se më sollën duart e nxënësve të mi. Ato duar që shpesh rrudhen kur i pyes a do të shkoni në Kosovë. Dhe kur më përgjigjen jo se biletat shtrejt, mësuse. Ata i mbledhin grushtat në bank në shenjë të mlejtit që u blon në parës. Ata janë të vegjel dhe nuk e dinë se agjencionet e tona i shërbejnë asimilimit të tyre. Ata janë të vegjel dhe ne duhet për hirë të tyre të gjejmë një zgjidhje, sepse ka zgjidhje. Dhe për mua zgjidhja është kjo, ose të sjellim një bilet që ja vlen, ose do të sabotojmë të gjithë sikur që dim të marrim vendime me vlerë. Sepse duam edhe ne shqiptarët të jetojmë si një shoqëri e pa korruptuar. Vetëm me vendimet e përbashkëta do t'i vendisojmë të tillët për ta kuptuar situatën mirë. Unë shkova, nuk shkova për festë se biletat shtrejt. Nuk shkova për dhimbje se biletat shtrejt. Nuk shkuam për pushime se biletat shtrejt. Nuk shkuam për gazmet se biletat shtrejt. Dhe të merë fund kjo refren. Ne kemi përjetu. Ne kemi përjetuar atë shumë për veçmimeve sa që se cili e ka një histori në ultimin e vetë. Agjencionet tona po të avërejtën lotin në sy e rrisin çmimin atë për atë. Shumë prindër kanë shkuar me mallin e fëmijëve të vetë, që nuk erdhën këtë dimër e që nuk erdhën këtë verë. Prandaj, të mos lejojmë të përsëritet dhëmbja edhe një herë, të dihet se zeza është e zezë dhe të marrim përgjegjësinë për të larguar të keqen me rënj. Përse të paguajmë biletën më të shtrejtë në botë? Ky teatër të merr fund që sot. Me këtë çështje, duhet të mirën edhe organet shtetërore. Mërgjimtarët janë armata e Atheut. Prandaj, edhe Atheu duhet të jetë në shërbim tonin. Ne nuk guxojmë të durojmë këtë padrejtësi mbi shpinën tonë, sepse kështu lëndojmë edhe gjeneratat që vijnë, kështu vrasim shpirtin e prindërve që presin në Kosovë, Shqipëri, Luginë, Tetov apo Malci. Stop çdo lloj keqpërdorimi në shoqëri. Dhe me që më prezentua si poete, falizoj një poezi që i kushtohet një lokës që i ka fëmijë në vetë. Sepse një lokë në Kosovë më ka thonë i ban falë ati djallin që e ka njësë këtë protest edhe gjitha ati me që vinë atë halal ju kohë bitimi në anës. Lokja, i mblodhi të që kemi qenë në gjumë. Jo, e kemi ditur se agjencionet e biletave po e shfrytëzojnë gjepin tonë, por ne kishim shumë shqetësime të tjera. Ishte koha e robërisë, kohë lufte, por pas lufte janë pikrisht agjencionet tona që na e sollën gjendjen që të udhtojmë nëpër Serbi. Na e ngushtuan qiellin me çmimet e tyre që rritën pa kufi. Një politikan i ynë këtu ishte shprehur në lidhje me këtë temë se gjoja konkurenca e rrit biznesin, po me vend. Por cili biznes? Ky nuk është biznes. Ky është shfrytëzim udhëtarësh me bileta të çmimeve pa asnjë logjikë. Nuk ka lidhje çfarë veture vozis unë. Hiç ka lidhje. Unë nuk dua të paguaj ty për një çmim të paarsyeshëm. Konkurenca bazohet në resurset e punës e jo në çmim. Çmimet duhet të ishin të gjitha të njëjta. Konkurencë është kur njëri agjencion din të zhvilloj projekte të ndryshme në favor të pasagjerit. Për shembull, një lojë për blyse, ose pas 10 biletave një ultim falas,
apo familjet me buxhet të ulët në zbritje e tjerë e tjerë. Faleminderit. Unë nuk erdha këtu vetëm për veten time. As ju s'keni ardhur vetëm për veten tuaj. Erdha se më sollën duart e nxënësve të mi. Ato duar që shpesh rrudhen kur i pyes a do të shkoni në Kosovë. Dhe kur më përgjigjen jo se biletat shtrejt, mësuse. Ata i mbledhin grushtat në bank në shenjë të mledhit që u blon në parës. Ata janë të vegjel dhe nuk e dinë se agjencionet e tona i shërbin asimilimit të tyre. Ata janë të vegjel dhe ne duhet për hirë të tyre të gjejmë një zgjidhje, sepse ka zgjidhje. Dhe për mua zgjidhja është kjo, ose të sjellni një bilet që ja vlen, ose do të sabotojmë të gjithë sikur që dim të marrim vendime me vlerë. Sepse duam edhe ne shqiptarët të jetojmë si një shoqëri e pa korruptuar. Vetëm me vendimet e përbashkëta do t'i vendisojmë të tillët për ta kuptuar situatën mirë. Unë shkova, nuk shkova për festë se biletat shtrejt. Nuk shkova për dhimbje se biletat shtrejt. Nuk shkuam për pushime se biletat shtrejt. Nuk shkuam për gazmet se biletat shtrejt. Dhe të merë fund kjo refren. Ne kemi përjetuar. Ne kemi përjetuar atë shumë për veçmimeve sa që se që e ka një histori në ultimin e vetë. Agencionet tona po të avërejtën lotin në sy e rrisin çmimin aty për aty. Shumë prindër kanë shkuar me mallin e fëmijëve të vetë, që nuk erdhën këtë dimër e që nuk erdhën këtë verë. Prandaj, të mos lejojmë të përsëritet dhëmbja edhe një herë, të dihet se zeza është e zezë dhe të marrim përgjegjësinë për të larguar të keqen me rënj. Përse të paguajmë biletën më të shtrejtë në botë? Ky teatër të merr fund që sot. Me këtë çështje, duhet të mirën edhe organet shtetërore. Mërgjimtarët janë armata e Atheut. Prandaj, edhe Atheu duhet të jetë në shërbim tonin. Ne nuk guxojmë të durojmë këtë padrejtësi mbi shpinën tonë, sepse kështu lëndojmë edhe gjeneratat që vijnë, kështu vrasim shpirtin e prindërve që presin në Kosovë, Shqipëri, Luginë, Tetov apo Malci. Stop çdo lloj keqpërdorimi në shoqëri. Dhe me që më prezentua si poete, falizoj një poezi që i kushtohet një lokës që i ka fëmijë në vetë. Sepse një lokë në Kosovë më ka thonë i ban falë atë idealin që e ka njësë këtë protest edhe gjitha të me që vinë atë, halal ju kohë bitimi nëmës. Lokja, i mblodhi të që oborin e fshiu vetë, si ndau sytë prej derës, fëmijët në gërbet. Një kafe të zezë e piu, pranë murit, andej i kafqiu, andej ka vinë të zhurma dhe vaj i një fëmije, tërte ashtu në fije. Paraditja, shëqër që shkoj, erdi e lumja drek, i zjeo dhe ca fasule, po gacën e bëri për qef. Por kur ullë për të ngrën, ëfshau me zërin e shtert, e si mbushe i kjo sofer, tash po gatuaj për qent. Faleminderit. Faleminderit. I vendlindjes nuk shuhet kur e sidomos për ata që nuk i kam pranë të dashurit e tyre. Prandaj, duke pasur parasysh rolin dhe rëndësin e familjes, drejtojmë kritika për të gjithë personelin agjencioneve turistike të trafikut ajror që shfrytëzojnë momente për të fituar edhe në rast fatkeqësie. Jemi të vetëdijshëm se dhe ky treg ka interesat, lavërdit dhe pasojat e saj. Por të paktën të jenë në kufi të normatës. Lus organizatorin kryesor të protestës së sotme të merë fjallën, zotrim Altin Marku. Përshëndetje gjithve, mirë se keni ardhur gjithë. Më garë një koment nga shumë njërës në Facebook,
më tha që Mokolla e bashkon një thes me pleshta se sa shqiptart. Në fakt, nuk është e vërtet, ndoshta, është edhe vërtet, ndoshta, kanë ardhë më të mirët, faleminderit që keni ardhë, i duar tërkitje vetëm për juve. Absolutisht do kuptohen gjithë se ka kolon, nuk ka vend parkimi, edhe është shumë e vështirë. Por, në fakt, momentalisht po më vjen pak inati me bashku Linda Murina më shumë se sa ne. Kjo po më vjen inati. Mirë po, faleminderit shumë sepse po ju tregoj diçka. Në qoftë se ne bashkohemi jo vetëm te problem të biletave, por çdo lloj problemi që kemi në Zvicër, në diasporë, do ta zgjidhim. E kështu që të bashkuar fitojmë. Edhe një koment tjetër më gard nga njoni. Ne shqiptarët jemi të parët që ankohemi dhe të fundit që bashkohemi. Edhe kjo, dash zoti, ndryshojmë këtë sistem tonin, sepse na duhet për drejtat tona më bashku gjithmonë. Unë nuk jam i protestave, nuk jam i demonstratave, me thonë drejten. Nuk kam përgatitur një shkrim, pasi gjonë në bot, pra nuk kam marrë me në një skenar përgatitur. Por, ajo që më shtyu mu për organizu këtë protest, është aksidente drugore, humbja familjarve dhe shqiptarve në udhëtimin Zvicër-Kosovë. Duke ju shprehë ngushëllime familjarëve të viktimave, ne sot këtu, por ajo më ka shtyu kryesisht për ta bërë këtë edhe çmimet e biletave, sepse në qoftë se ne ulim çmimet e biletave, atëherë do ulim edhe aksidente drugore. Kjo është mos e vërtetë. Në qenë se i kena telefonat, përderisa media shqiptare nuk është të pranë nesh, nuk ka shprehje në interesim për të na ardhur, se cili futën i live që zëri i onë të shkoja të ku duhet. Live gjithë edhe besoj që ne që jemi këtu, dë në shofin jo vetëm Kosova, por Shqipëria, Macedonia dhe Zvicra gjithë bota. Spari du të falendrej shtetin Zvicran për lejën e protestës, bashkan gjitur me lejën e protestës edhe fjallën shumë mirë po bëni. E falenderoj jo vetëm për protestën, por për gjithë shka që ka bërë për shqiptarët dhe po bënë dhe përna për kra, dhe ne e kemi këtu shpinë e dytë, pra me kushte më të mira se sa shpinë e parë, por dashurinë kemi më të madhe për shpinë e parë. Falenderit Zvicër, vielen Dank für alles, was machst du für Albanisch? Herr Vola mira jo! Dhe ambasadorët të Shqipërisë të Kosovës, fatkeqësisht nuk kemi marrë përgjigje. Nuk guxojmë të fol, pra nuk guxojmë pranë të fol, nëse ne nuk dimë. Atëherë ne kemi ftuar që të jenë pranë nesh, fatkeqësisht sot nuk janë me neve. Kjo që na pengon shumë, por secili e din vet, pra ata e din dhe normal si e drejtë e tyre do ishte përderisa janë përfaqësues tan të ishin këtu me neve. Se cili i din punën e vetë, s'ka problem, ne populli, thashe dhe jenë, qofë se ne imi të bashkuar, s'kemi nevojë për ambasadorë. Ne, gjdo gjo, mund të vendosin vetë. Me qofë se bashkuemi. Arsyeja kryesore është sot jemi bashkuar kundra rritjes shmimit biletave në kohë sezone. Kundra rritjes shmimit biletave në kohë festash, kundra rritjes shmimit biletave, fatkesisht e kam thonë, gjithmonë edhe në raste vakije, fatkesie që u ndodhë shqiptarëve. Pra kjo du të zhduket njërë e mirë për gjithmonë. Nuk du të ndodhin më këto gjona, sepse nuk është mirë dhe nuk me asë një lojtë drejte, nuk është që tjetë destinacioni më i shtrejt Prishtina, Shkupi edhe Tirana. Pra këtu përfaqësojmë të gjithë shqiptarët, jo vetëm Kosovës, por edhe të Shqipërisë dhe të Macedonisë edhe të gjitha viseve shqiptare. Kosova, as Shkupi, hajde Shqipëria, po, është vend turistik. Po, të jetë Kosova, 800-700 franga bileta me Shkupi, pra nuk është as vend turistik, as nuk ka deti, as nuk ka në gjohë kush e di, por thjesht ne shkojmë me taku familjarë tanë, e paguim 700 franga për biletën, kjo është jo normale. Në qofë se një antar, një familjarë jëmë 6 antar në familje, 6 e 7, në qofë se jam mirë matematikë, 4200 franga i bjenë, pra janë shumë, edhe kjo duhet zhdukur. Tanin të momente në qovë se du më shku në Kosovë dhe kemi 20 frank biletën.
nuk e duam. Nuk e duam 20 franga. As falas as nuk e duam. Jo, sepse s'po na intereson tash me shkunë në Kosovë, as në Shqipëri, as në Maqedoni, momentalisht jemi në punë. Por në momentin që kemi nevojë me shku, mos na zëni ditën. Mos ia zëni ditën shqiptarëve sepse ka njerëz me hall, me probleme që s'po mund me arrit dhe me ia dal dot këtu. Lere mo, me pagu gjitha pare, me shku, me pëtaku familjarët të tjerë në Kosovë, në Maqedoninë, në Shqipëri, gjithanej. Kam shumë shkrimen në Facebook që as njëherë, ka 5 vite, 6 vite, 10 vite që s'kan mujtë me shku në adhe për me vizitu familjarët të tyre, çmimi, katastrofë. Pra kjo është për të ardhur keqë. Duhet zhduket ky fenomen, duhet zhduket absolutisht, dhe në qofë se ne rrimë gjithmonë bashkuar, po ju them edhe herë, ne do t'a zhdukim. Zelanda Re më karë, nga i shqiptarë joni në Zelanda Re. 27 orë udhëtim, 2.000 dhe në 3.500 dolar zelandez, që i vjen 1.420 euro. Pra, 27 orë. Imaginoni, 1.500 euro. Për në Kosovë, 1 orë 20 minuta udhëtim, 1 orë 30 minuta, 700-800 franga. Jo, kjo nuk duhet të ndodhë. Absolutisht jo, i themi jo kësaj pune. Njerisht Kosova, me sa kam pa unë, se këtë verë isha në Kosovë në Shqipëri, ka pas, si që puna qujë, ne shata, më pak se nësi herë. Edhe kjo është keq për Kosovën, është keq për Shqipërinë, është keq për dheun tonë, në qovë se ne nuk shkojmë. është keq për ata, edhe për neve, është keq, sepse mund të na humbin ndjenjat e adheut të këfëmijët tanë ose të këne. Pra du të shkojmë sa më shpesh, ta vizitojmë sa më shpesh dhe të na japin mundësinë me shku sa më shpesh. Jo, në momentin e duhur me na zonë e lakun në fytë si i thonë asaj, edhe me na i bloku rrugët. Edhe kjo nuk duhet. Nuk duhet ndodhi. Si që tha edhe Dada Rut këtu, i bëjmë një thirrje kompanisë aerore zvicrane, Sfis. Ja bëjmë një thirrje, ndoshta me Google Translate mund të përkthejnë. Ta zyrtarizojnë linjen Kosovë-Zvicër, pra ta fucin në kompaninë aerore të Sfis. Mos në lenë vetëm në dorë të agencioneve. Përderi sa udhtojnë 2, përderi sa udhtojnë 2 deri në 4 aeroplana në ditë, për Kosovë, për Shqipëri, për Maqedoni, më falni, po flasë për Kosovë në të momente, duhet zyrtarizuar ajo linje në kompaninë Sfis ose kompani aerore fluturimi shtetërore. E dyta, një kërkesë tjetër qeverisë së Kosovës. Besoj se çdo qeveri në botë e ka mundësinë për të hapur një kompani të vetën të fluturimit. Ka mundësi sepse ne po kemi mundësi me bërë shumë gjëra më të mëdha, me ndërtu shumë më shumë se sa kushtojnë disa aeroplana. Edhe kjo është një kërkesë që dash Zoti shkon në vesh qeverisë së Kosovës për të hapur dhe për të punuar drejt një kompanie aerore Air Kosova, ku diun. Në qofë se gjithmonë, e vërtet është që ne kemi taksa edhe kur shkojmë për toke. Ne e refuzojmë aeroplanin, pra ju që jeni këtu e refuzojnë aeroplanin për të shkuar me makinë, rrezikoni jetën. Maltretoheni në Vërdogana. Prisni me orë të tëra vërt kalu doganën. Lodhje sakrific për fëmijët tuaj, për prindrit tuaj edhe për juve vetë sepse nuk përballohet 20 e sa orë rrugë. Por edhe kur shkon për tokë, pra, më e mirë është që një vit e kemi një taks 30 franga, 30 euro të makinës, pra, krejt shacave ka një taks 30 euro. Një vit 25, një vit 20. Pra edhe kjo besoj, e dashur qeveria e Kosovës, pa marrë parasysh, kush është kompetent. Të paktën e duam një spjegim, pse është kjo taks e makinave që ne po i paguim edhe për toke. Në qofë se është për të paguar, për të siguruar makinën tonë. Në qofë se ne e prishim, nuk e duam. Nuk e duam, ne në qofë se e prishim, e rregullojmë vetë. Se kështu ashtu e kom prish, s'ma ka rregullu kush, vetë e kom rregullu. Kështu që, hiqja taks. Në qofë se, nejse, folën për para, duhet i bëj zyrtarisht
kryeministrit të Kosovës, kryeministrit të Shqipërisë dhe Maqedonisë, sepse kemi një shumicë shqiptarësh atje. Ministri i diasporës, i cili është ekstra për neve që jemi këtu dhe paguhet ekstra për diasporë, të marrin masa dhe të shikojnë këtë problem me kujdes. Pra ja bëjmë thirrje shoqërore ose nga e gjithë mergata shqiptare që ky problem po na shqetëson. Dhe këtë shikojeni, merreni me kujdes edhe ju lutem na ktheni një përgjigje sa më shpejt. Në të kundërt, ne edhe njëherë ne nuk dalim pra këtu, nuk kemi dalë këtu as për të bërë rrëmuj, as për të krijuar rrëmujra apo diun me bë gjëra pa dhura, pa dëshiruara, por kemi dalë me kërku një të drejtë elementare që po i pengon gjithë mergimtarët dhe shqiptarët. Në qoftë se nuk merret parasysh që nga kryeministrat dhe ministri i diasporës Kosovës për ta bashkëpunim me agjencionet, pra dhe njerë, sepse unë personalisht nuk i vë gishtin askujt, nuk mundëm me thonën agjencionet e kanë halin, ose e kanë problemin, nuk mundëm me thane ka kryeministri, nuk mundëm me thane ka ministri. Pra ne kemi dalë së bashku këtu gjithë së bashku për t'i bërë kërkes ati që nga përfaqësojnë ministrisë diasporës që ta gjej aj vetë problemin, nga vjen kjo problem, nga rrjedh kjo problem, bashkë me agjencionet, bashkë me përfaqësues agjencionet, bashkë me kryeministrin ose godiun. Pra ata që na përfaqësojnë neve e kanë në dorë të na zgjidhin këtë problem. Në të këtë problem, ne po ju themi që nuk ndalemi këtu, përsëri do bashkohemi paqësisht. Edhe fatkesisht ka shumë mundësi një muaj. Në qoftë se s'marrin përgjigje, pra edhe njëherë, merrni vesh, në qoftë se s'marrin një përgjigje, në qoftë se nuk merrën këtë masa për shtrëngimin e biletave, që ti ulim, nuk i duam falas, por ti ulim çmimet ashtu siç e meritojmë, as sa është rruga gjatë. Por në të kundërt, ne një muaj para pushimit sezonit arshëm, do mbledhemi përsëri, jo kaq, por shumë më shumë, dhe fatkesisht do ta refuzojmë ardhin në atë, do ta refuzojmë aeroplanin. Edhe njerë, nuk kemi gjo personale maskën edhe nuk i drejtojemi as kuj me gisht. Por, në qofë se këj problem nuk zgjidhet për të shkuar çmim biletave aty ku duhet, edhe mos me lujt poshtë lartë, me na zonë ditën, atëherë ne do bashkohemi përsëri në protestën e radhës një muaj para sezonës dhe do bojkotojmë Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë edhe aeroplanin dhe s'do hyvim për një sezon tërë. Do rrim këtu ose do shkojmë vend tjetër. Pastaj shikojeni ju se si do e kaloni pushimin pa neve. Duke sepse s'kan faj. Faleminderit shumë të gjithëve që jeni bashkuar. Unë kam pas shumë më shumë dëshirë me pas më shumë njerëz, por edhe herë ju falenderoj gjithëve që keni ardhur nga gjithë anët e Zvicrës, edhe prej Lozanës, edhe prej gjithka. E di që koha e keqe edhe parkinge nuk ka dhe unë kam vut me gjithë parkimin, ju kuptoj gjithve, edhe ata që s'kan ardhur, sepse kam pas në mesajë në Facebook me mira që du bashkohemi shumë edhe jam i sigur që ata njërës o janë nisur, por s'kan gjithë parkim. Këtë e di, se për parkim vuhem këtu në Zvicër. Letë bashkohemi, letë jemi bashkë gjithmonë. Në qoftë se, ju e dini shumë mirë, është hapur një faqe në Facebook, diaspora bashkuar, ju e dini, besoj e keni qartë gjithë. Është hapur një faqe në Facebook, aty do shikoni dhe do merrni çdo informacion të mëtejshëm. Hap pas hapi ne do shikojmë për të shkuar kësaj situate deri në fund. Të rrim së bashku. Herës tjetër, dash Zoti, urojmë që të marrim përgjigjen e duhur, urojmë që këtë problem ta zgjidhim ashtu siç duam ne. Përndryshe, të rrim kontakt gjithë së bashku, mos ndahemi, ju premtoj, mos ndahemi, të bëhemi shumë më shumë, të bashkohemi, të vendosim vetë për atë që po na pengon neve. Faleminderit shumë gjithëve, Zoti ju ruaj edhe shpresoj të jemi gjithmonë të bashkuar. Faleminderit. Duart rokitje për ju të gjithë. Faleminderit Zotri Marku. Të nderuar bashkëdhetar, ju falenderojmë nga zemra që gjetët kohë sot të jeni prezent, duke patur parasysh edhe rreshtjet lokale të shiut, dhe duke gjetur kohë për ne dhe për ju.
Ju falemderit dhe ju lutem të shpërndaheni në mënyrë të qetë dhe të leni këtë hapsi në gjendje të rregullt. Falemderit edhe një herë. Shihemi herave tjera. Mirupafshim. Këto gjitha ti lëni këtu për të mos i mbajtur gjatë ecjes në rrugë. Çka thotë për këtë protestë që organizohet sot? Këtë protestë mendoj shumë me qëllume, bile ka nevojë me vazhdu këtë protestë me bashkëtetarë dhe ma shumë, kështu që me ndikuat e agencionit të dojime dhe të qëvarje e Kosovës, edhe me kry të amonë si duhet që për shtetit fja që bëjë. Këndelina Leponishti, këtë dalë sot në këtë protestë, na thuj pak pse dole edhe si pëndahësh nga kjo protestë, në qëfar përshtypjesh? Gjismandja nuk ka qenë edhe aqe dëshirueshme, sa duhet që ishte, po prapë se prapë erdhi një numër i konsiderueshëm. Biletat për ne nuk kemi një buxhet qeverisa të madh, biletat janë me të vërtetë në kohën e pushimeve të fëmijëve dhe për të shtrenjta. Edhe duhem që të ndryshojmë. Do të ndash me shpresë do t'i ulin shpejt? Me siguri, po. Gjim Andrejcaj, na thuj si unë davin këtë protest? Po, s'pari jo shumë mirë, se nuk ishte shumë mërgjimtarë, si që pritëm neve. Dhe për dryshe, mirë është se njerëzit a fafë, kanë fillu të kuptojnë, se pa mërgjimtarë nuk ka jetë. Ka me thënë, për dryshe shofë pozitivë. A ka shprej se do t'ullën këto shmime pasë? Unë shpresoj se hera parë është kjo që mblidhën i neve. Eshtë hera parë. Po, dësoj që dëshka dhëtë bërë. Fëndirë. Shikus televizionit Albanian American Vision. Sot pra, si që pati, ishim këtu në sheshin Altqytetër Placin e Zyrit, ku kurbeqarët u grumbulluan për të protestuar kundër politikës glabruese të aviokompanive të këtërimit për në Kosovë, me qka po dëmtojnë bugjetin familjar të shumë familjeve. Shumë kujtë për ju pa mundësohet për të shkuar në vendindje, shkop një biletave të shtrejta. Ishte kjo protesta e parë dhe u paralemrua se do të bohën edhe tjera. U paralemrua edhe një kërsnim se do të vendosin kurbeqarët që të bojkotojnë edhe shkuarjen në atëve. Prandaj është një mesazh shumë i qartë që më në fund të ndërmerren masa që këto bileta të zbriten në çmimin e tyre të logjikshëm që të kemë mundësi të votojmë më lirshëm drejt vendimit tonë. Për televizionin Albanian American Vision, Agim Sulejmani nga Zyriku.